të drejtën kjo ka qenë një goditje e madhe për sistemin e qeverisë. Është një krim mirë organizuar, kisha me thonë si që pat. Ajo që unë mund të them është se në të nesërmen kam qenë të ministrja Bajrami, Hikmet e Bajrami, e cila mund të them e ka përjetu shumërën, për shkak se ka ndodhë ministrin që ajo u theqë, dhe ka pas të tëtë ide, në kokën e saj, gjithë më në sjellë edhe puna e dërheqës. Mirë po, njeriu dërheqët nga një funksion publik, në qovë se me të vërtet, ka diçka me atë problem. Dhe unë përdu të ju them diçka, edhe juve edhe opinionit publik. Thesari i Kosovës, që është pranë Ministrisë të Financave, bën transfere financiare prej 5.000 ditë, deri në 20.000 e 30.000 ditë. Dhe ligje e ndalën ministrin, apo se cilin zyrtar publik, që të ketë qasje dhe të kyqet në këtë pjesë, përshka këse është mirë e mbrojtur, mund të them që në disa rrethona është e mbrojtur gati si AKI-ja. Por nuk do rritë që tjetë edhe atë që e mbrojtur? Vetash. Jo, është e mbrojtur nga interferenca politike, është e mbrojtur nga interferenca... Por jo nga siguria. Jo nga siguria. Dhe ta shka ka ndodhë? Ka ndodhë në bazë të raporteve që në ka marrë nga ministria, shonë një skemë këgjatë sofistikume, kriminale, në këtë temë. Në një që dikush qëllimisht e ka bërë kundër qeverisë Hoti? Jas, qëllimisht, nuk ka këtu qëllimisht. Në nga skena politike? Ja, nuk ka këtu qëllimisht. Se është folur se cilës parti ka takuar personi i cili është në në arrest? Qëllim në sesele parti të Kosovës, në sesele në parti të botës, gjo njerës të cilët jenë tafërt me krimin. Apo e shfryzojnë partit, apo fotografin me lider, për interesa meskine. Nuk ka, nuk është kjo. Kjo sëm nuk është i lidhën me parti,